Atëherë tani shpjegojmë lojën e dytë të një marketi i cili është downtrendi. Atëherë downtrendi është një lëvizje e ngjashme me këtë këtu. Atëherë çfarë duhet të dimë për downtrendin është që downtrendi është një trend i cili është në rënje. Pra një çift ose çmimi i një çifti është në rënje për një kohë të caktuar. Gjë që do me thënë lëvizja e përgjithshme nga pika me lartë dhe të pika me ullët është rënja, pavarësisht kthesave këtu ose korrigjimit. Atër duhet të dim se në një downtrend impulsi është pjesa këtu dhe është në këtë rast në downtrend impulsi është rënja. Më pas kthesa ose korrigjimi është ngritja, kemi korrigjimin, pa kemi ngritjen dhe fillimin e impulsit tjetër, i cili është përsëri rënja dhe vazhdojmë me radhë. Atëherë, çfarë karakterizon downtrendin? Si tek uptrendi kemi formimin e valve. Atëherë, valët në një downtrend, kemi valën në një downtrend. Vala në një downtrend përbëhet nga maja e valës, e cila quhet high, dhe fundi i valës, cila quhet low. Atëherë, duke ditur se kemi majën e valës së parë këtu dhe fundin e valës këtu, e cila quhet low, atëherë maja e valës së dytë quhet lower high. Pra quhet lower high sepse jemi maja e valës së dytë është më poshtë se sa maja e valës së parë. Më pas, fundi i valës së dytë quhet lower low, pasi jemi më poshtë se sa fundi i valës së parë. Dhe më pas tek vala e tretë kemi përsëri lower high, për shkak se jemi më poshtë se maja e valës paraardhëse. Dhe fundi i valës së tretë quhet lower low, për shkak se jemi poshtë fundi i valës është më poshtë se sa fundi i valës paraardhëse. Pra çfarë e karakterizon downtrendin është formimi i lower highs dhe lower lows. Atëherë në një downtrend ne shfrytëzojmë për sell, e thamë që shfrytëzojmë për sell dhe pasi e identifikojmë që është një downtrend, pra kemi një trend në rënje, kemi formimin e lower highs dhe lower lows. Atëherë ne presim të shfrytëzojmë për sell kur mbaron korrigjimi. Pra kemi korrigjimin këtu ose kthesën dhe fillimin e impulsit. Pra në këtë pjesën këtu ne presim që ta shfrytëzojmë për sell për të përfituar nga rënja tjetër që ndodh në një downtrend, pra nga impulsi tjetër. Ajo çfarë na ndihmon që të dallojmë këtë rënje këtu është Fibonacci, të cilën do të shpjegojmë në videot më vonë. Atëherë ky ishte shembulli downtrendit dhe shpjegimi pra karakteristikat e tij.